Qëndrimi jonë që në rastin konkret nuk ka vepër penale. Për arsye sepse personat nën hetim janë përballë një marrëdhënie juridiko-civile të pastër, nuk mund të aludohet që me anë të ligjeve apo VKM-ve të cilat as janë atakuar në kohë, as janë kundërshtuar të pretendohet, po themi, kryera veprave penale korrupsionit. Qëndrimi jonë në raport me akuzat e atribuara në rastin e Jamarber Maltezi është një qëndrim mohues, të e theme bindje, jo kemi par apëraq sa mundën fashikujt e depozituar nga ana e prokurisë në gjukat, dhe të akuzosh dikë sepse është një trashëgimtar i likshëm i një familje të mirënjohur Tiranase, siç është familja Begeja, dhe se ka lidhur marrëdhënie kontraktore me një trashëgimtar tjetër të një familje tjetër Tiranës, është shumë e guximshme. Po themi këtu standardi i provueshmërisë është shumë i ulët dhe me këto po themi aludime këtu në këtë vend po themi po të cënohet parimi sigurisë juridike. Nuk ka asnjë lloj elementi të veprave penale të parashikuara apo të pretenduara nga akuza. Janë vetëm fotokopje të dosjeve të bërë 42 fashikuj. Foli dhe dha ato që duhen thënë para gjykatës shpjegimet. Nuk qëndron asnjë gjë nga provat e paraqitura nga akuza.